që nuk është. Është një katër që nuk është, më tonë që bëhet fjalë dhe për një katër. Alban duhet jetë emri besoj. Atëherë akuza të sa kemi arritur ne të konfirmojmë është dyshohet se kanë krijuar lecira për Ajbilajt, për kultivim të lëndëve narkotike, kryerën bashkëpunim në formë të posaçme të grupit të strukturuar kriminal, trafikim narkotikësh, kryerën bashkëpunim në formë të posaçme, parashikuar grupit strukturuar kriminal, parashikuar nga nenet, nuk e di sa tash, se këtu janë shumë nene. Pra me sa duket, janë grup i strukturuar kriminal së bashku me Habilajt. Ndërkohë që një informacion tjetër interesant më thonë që para disa ditësh duhet ta verifikojmë, nuk po e them emrin, një deputete e Partisë Socialiste dhe ish zyrtare e lartë është thirrur nga prokuria krimeve të rënda për dëshmuar për lidhje me Habilajt. Si? Se the fare. Shumë thonë tani. Mimi, po ti nuk e the fare. Po mirë, se thash emrin për etik. Është thirrur nga prokuria krimeve të rënda për dëshmuar